është një rrëfim për një person të dashur i treguar përmes këndvështrimeve të ndryshme. Ky rrëfim do të treguar nga perspektiva e një miku, një vllau, një familjari e një kolegu. Ky është rrëfim që tenton t'ju afrojë juve më shumë figurën e Fatmir Halimit. Është një rrëfim që nuk do t'ju mësoj juve për të si botues, si shkrimtar, profesor, po tenton që t'ju afrojë tek ai më shumë si njeri. Këtë rrëfim do ta nisi vajza e tij, duke folur fillimisht për fëmijën e tij të hershme nga copsat e rrëfimeve që babi ai ka treguar gjithmonë neve në familje. Kuptohet shumë mirë në kohët kur teknologjia nuk ka qenë shumë prezente në jetën tona, shpesh kemi pasur edhe shkputje të energjisë elektrike, e në ato kohë ne kemi pas një aktivitet preferuar si familje. Aktiviteti i preferuar në atë kohë ka qenë që ne me të gjuhë historie prej mamit edhe babit për rrëfimet e tyre të fëminisë. Andaj sot do po dalim te aty babit. Babi ka lindur në 26 mars të vitit 1972, në një periudhë ku jetesa ka qenë shumë e vështirë në krahasim me jetesën që është sot. Babi ka ardhur nga një familje e madhe, një familje me 5 vllazën dhe 4 motra, gjithsej në fëmijë. Babi ka qenë një tip shumë punëtor. Ka qenë shumë i dashur për familjen e tij, po mbi gjitha ka qenë edhe shumë kurreshtar. Kurreshtja e tij ka bërë që ai me shku gjithmonë pas leximit. Përmes leximit ai ka arrit në njohë gjitha ato që ka pas interes për to. Vllaja Fatmirin, që të mos ka qenë një intelektual, i dëshmuar, ose fëmijë, e mbaj mend që gjithmonë e ka dashur librin, ka pas pasion për mësimin dhe për gjitha drejtimet e kulturës, sa i përket në profesionin e tij. Si fëmijë mbaj mend që në moshën e tij të rinisë, me detyrimin e okupimit, filloi dhe shoj Kosovën doli në Margim. Ai nuk u ndal atje dhe vazhdoi punën dhe sakrificën e tij. Ashtu për librin dhe për vendin kombëtar, i cili mor përgjegjësitë e tij për punuar, për adheun dhe për kohë. Atje filloi që të angazhohet për mbledhjen e mjeteve në fundit vendimja të rreth, të cilin dashën mjetet të tualla për armatimin e ushtrisë shqiptare. Pas përfundimit të luftës, u kthye, filloi dhe punoi fort këtë drejtim të librit, të cilin e deshte shumë. Ai ka qenë në mbështetje ime e madhe, i më konë shumë lidhur me të, ka përkrahur në rrugtimin, në punën time gjithmonë. Mirë, unë si vlla më i mirë, vlla më i dashni, e ku mirë gjithë për mas për shkollës. Fillore, se të mjetë në nisë, bashkë më punua me ta, ka marrë gjithë punës veti, e ka nisë bashkë me tregti, kena punë një kohë, që me libra, me mësime, s'ko mujtë me njëkë, po këshilla në balan gjithë, unë bojnë si vllai tregtije, ai si i ri, mas libra, mas fakultetit mësimeve, filloi lufta. Ai ishte në Gjermani atje, edhe pas lufte u kthye, po në shkollë në Gjermani pa ai, e njeka për mas apet u ktheva në Kosovë mas tina, po është kyse shumë vite kemi najtë bashkë, në Gjermani, në Kosovë, pushimet verore i kemi krye kyse qëta vit. Ato në Gjermani, babi është taku edhe me nanën time. Ato edhe janë martu, e babi gjithmonë ka rrëfime shumë dashuri për këtë periudhë. Gjithmonë e ka cilësu si periudhën e tij të preferuar edhe kohën e tij më të bukur që ka jetuar ndonjëherë. Ka qenë pikërisht periudha kur martu dhe ka kalu kohë me nanën time në Gjermani. Dashuria e nanës edhe babës
na ka mësu shumë një jetë me motrën dhe vllahun tanë. Ne jemi rritur duke pa dashurinë e madhe mes tyre. Edhe kjo neve na ka mësu shumë për dashurinë, na ka mësu shumë për respektin, në mbi gjitha për familje. Pasi prindrit janë martu atje, kanë jetu edhe për një kohë, mandej pak para lindjes teme janë kthy në Kosovë. E kur janë kthy në Kosovë, kushtet kanë qenë të mjerueshme. Në rrethën babës së qysh, pas kthimit në Kosovë, Kosova ka qenë akoma pra në atë gjendje në pas luftës, ku kushtet kanë qenë shumë vështira, gjithçka ka qenë e rënuar dhe jo vetëm ata, por gjithë ata që janë kthyer dhe që kanë qenë në Kosovë kanë filluar gjithçka prej zerës. Nik kanë filluar edhe prindrit e mi. Çdo gjë ka nisë prej zerës. Nuk kam pas as vend për me banu. Fillimisht kam jetuar në fushë Kosovë në një banisë me qira, në tregun babës që në atë kohë qiraja ka qenë diku 300 euro, edhe normalisht që për atë kohë kanë qenë shumë vështirë me gjetë ato 300 euro për qira, mandej edhe mjete të tjera për me jetu. Në atë kohë intensivisht kanë filluar që të më punu edhe nona dhe babi. Kanë punu punë ndryshme që të paktën me siguru diçka për mbijetesë dhe me sigurua qira për banje. Por një të në kohë kanë pas përsynim edhe me përsy diçka që me ndërtu dikur një shtëpi të re. Më vonë, pas një kohë të shkurtër, jam kthy prapë me vendindjen e babit, edhe ato kanë filluar me punu në ndërtimin e një shtëpie ku themelet vetë si ka pas nisura. Në atë shtëpi kam gjendë edhe unë. Ajo ka qenë një shtëpi e vogël e ngratë, po që për neve kam mjaftuar. Mami dhe babi kanë punu vazhdimisht, edhe janë mundu që me siguru një jetesa më të mirë për mua. Fatmiri qysh në moshën e vogël, ajo me gjithmonë me pjesha, u mirë me tregime, do me thonë prej klasës parë, shkollës fillore, ai ka fillu me pjesha. Ka punu shumë për libër, për me mësuar, për me vetisu njerëzit, fëmijët, do me thonë si fëmijët vetë tonë, ka posjer me vetisuar, me merë me mësime, me punu sa ma shumë, mu shkollu sa ma shumë, për mos me metë në mbrapa. Ai qysh i ri kur u konë, ai u konë do me thonë vlau maj veçantë, maj dashtë për neve. Kështu që na jemi shumë krenarë që kemi pas një vlau, kaq të dashtë, kaq të zgjuar, kaq të zellshëm, punëtor. Na jemi shumë krenarë me ta për librat e tina. Ai fizikisht nuk është në mesin tonë, por librat e veprat e mundit dhe sakrifisa kur nuk do të hamë. Ashtu si që më prezentove, pra vitin që shkoj, pra 2019, unë edhe kisha dhe vit jubilar, pashtu se ishte 30 vjetori këtë arrisime letrare, pra isha si 17 vjeqar kur votova poezitë e para në revistën ateshme për Rinisë e Rinisë dhe për të vazhduar më tutje me krimtari poetike në për revistat dhe gazetat e kohës pra gjatë vitet të 90-ta. Andaj ka fundin 90-ta si gazetar, dykon për rreth vite, për rreth 10 vite dhe së fundimi me studime pas diplomimit në master me libra shkencor në fushë. Në të mirë fillimisht du të pys çka është modernja dhe postmodernja. Jo që nuk e di ndoshta në atë termin se modern e postmodern, por gjuhën letrare në letërsi. Mirë, kur fillojmë pra nga modernja, si dihet nga kritika letrare, se modernja fillon qysh në shekullin, në mesin e shekullit të 19, pra me veprën poetike Lulit e së keqe së Baudelaire, mandej me romanin Zonja Bavari të Flauberit e Kandej. Dhe moderne prej asaj date, pra 1848 e Kandej, është qytë vazhdimisht letërsi moderne, ose ndryshe në për letërsi të ndryshme është qytë letërsi bashkohore. Pra edhe sot tek ne ende e quajmë letërsi bashkohore ose moderne. Panajirit libri na tregon, fillimisht para se të kalojmë te panajiri, na tregon pak se çfarë do të thonë ka kjo emblem e komunës.
Përshëndetje, pra s'fole faleminderit televizion të RTK-s, cila gjeti kohën dhe aftësinë dhe na dha këtë mundësi që ne të paraqitemi në televizion dhe të shprehim mendimet tona. Atëherë, kur lidhna me lagën e komunës pra Orfeun, kena pa video të fundit shumë studios, shumë arkeologë se Ulpiana, ky qytet ose ai tjetri, Berati ose Shkodra, vjetër në qytetet vjetra. Mi bone moj me cekë edhe moj të athe me kënari se Orfeu që u zbuluar në qytetin e Lashit, si le quaj Vendenis, është qyteti më madhështor dhe më i madh, është ndoshta ishte metropoli i shekullit të dytë, të parë para Erëson, dhe të parë të Erëson, dhe mendohet se në shekullin e dytë ndodhi tërmjeti dhe ky metropol që sot është në ndërlejt tek pjesa e fshatrave, Plamnik, Sikiraq dhe Zumash, është një qytet këtë nëndveshëm që kërkoj edhe presën të ardhmen arkeologët tonë që të vazhdojnë zbulimet arkeologjike. Po ashtu se kjo pjesë e Orfeut ishën ato zbulimet që ndodhen në vitin 1987 dhe vazhdojnë deri 89 dhe morën këtë pllak dhe morën këtë muzeum të Orfeut, që mendohet është muzeumi i katërt i njëjti në krejt Evropën. Pas përfundimit të shkollës fillore edhe të mesme, babi ka vazhdu studimet universitare në Prishtinë. Si student në Prishtinë ka panu në konvikt, ku në atë kohë ka qenë edhe koha e demonstratave e janë organizu shumë demonstrata studentore nga studente asaj kohe, ku babi bashkë me miqtë e tij ka marrë pjesë. Kush e ka mendu se do të vijë kjo ditë, edhe për shembull pes për Fatmirin, parafërsisht kemi qenë një gjenerate, parafërsisht jo me disa 8 vite mes, 3-4 vite, për mua ishte një shok shumë veçantë. Dhe atë ditë, kur e morëm lajmin e Igor, ne kishim lënë të takoshim në një kafe në Varnjevc, ku zakonisht atë të takoshim në veturë dhe s'vishnim poshtë qytet. Kur nesërmen dam që qava me e lajmin e Igor, ishte diçka shumë të mërshme për mua. Edhe presa e ditën nuk shkoj në të kafe, sepse po që se shkoj, më duket se po pres dikant që s'vjen. Fatmir Alimi ishte një shok, po mbi të gjitha ishte një krijues i madh, një studius shumë serioz, la pas vetes vepra interesante si në poezi, si në prozë, si në fushën e studimeve. Ai madje është edhe fituesi i çmimeve kombëtare, i çmimit nga Ministria e Kulturës dhe i çmimit në Gjakov. Dy çmime shumë prestigjioze. Fatmir Alimi. Për cilin Fatmir të flasë? Për Fatmirin që e kishë mik, shok të pandashëm, apo për Fatmirin shkrimtar. Një Fatmir me 2 jetë. Një Fatmir i pandashëm, shok i përjetshëm dhe nuk më hiqet nga kujtesa asnjëherë nota e fundit që ishte për te. Atë natë, në orën 21 ka qenë, ose ora 20 nuk saktësisht s'kam kujtove. E di që bisedën e fundit e kemi pasë. Fatmir nesër vjen në Prishtinë, po tha vi mas mësimit në ora 15 deri në 16 ta pritëm ku takohemi gjithë. Takimi ynë i përhershëm, i ynë Fatmirit, Dami, ishte në Monaco, ose në Edidë, aty takohemi. Nesërmen isha me reshatë së hitajnë, edhe për një moment u shtanë. Fatmiri tha
Çka thash Fatmiri ku e pres në orën 15. Fatmiri na paskalon. Edhe s'ku mujt me besu edhe s'ku dasht me besu, sot nuk du me besu. Edhe sot dalë pres atë ditë në vjesht që do të vijë, në orën 15 do të vijë. Për Fatmirin si shkrimtar, poet, kritik, çka të flasim? Flet krimtaria, flasin veprat e tij, nuk jam pajtuar. Shumë herë, jo shumë herë, po shpesh herë nuk jam pajtuar me Fatmirin, si më pajtuar në anën profesionale. Po asnjëherë nuk jemi ndohë prej njëri tjetrit. Jemi përlarë rreth postmodernitetit, rreth rrejtesës me tema të cilat kanë çu pesh dhe e kishëm për krenarin me bisedu me ta, për anën profesionale. Kënaqesh. Atëherë kur flasim për emrin e Fatmir Alimit, gjithsesi ne kuptojmë për një mësimdhënës e cili vërtet ka unë për të përshmushëm në arsimin llafian, por jo vetëm për faktin që gjatë periudhës të caktuar por ka u pesh edhe si drejtor shkolle, po përveç këtij prizmit, po them edhe kontributit të tij, qoftë menaxher shkolla, qoftë si mësimdhënës, dhe unë më shurët edhe për një varë mashallah aktivitetesh të shumta, veçanti në fushën e poetikës, me shumë libra të nxjerrë gjatë kësaj periudhe të shkurtë kohore, dhe sigurisht edhe në fushën e biznesit të rutinit e shumë teste, po them, të ndryshme, të cilat vërtet tregojnë për një angazhim, entuziazm të jashtëzakonshëm të tij, po them për këtë periudhë kaq shkurtë kohore me shumë rezultate dhe suksese, po them të arritura në fushat me të cilat është marrë. Atëherë profesorin shumë të respektuar, profesorin Fatmir, drejtorin Fatmir, e njoftan rrethona shumë interesante. Kur në një periudhë kohore kur shumë nga mësimdhënësit tentonin të bëheshin drejtor shkolle, atë e thërën për të bërë drejtar. Pra nuk është që ishte interesimi i tij për të bërë drejtar. Edhe kjo më bëri përshtypje fillestare, ku vullneti dhe gatishmëria e tij u realizuar me dy fjalë. Fatmir, kemi nevojë për ty, edhe përgjigjja e tij ishte po. Edhe kjo më gëzoi ky fakt shumë për një periudhë relativisht jo shumë gjatë, një bashkëpunuar mirë me te, pat fatin e mirë që ishte i vendosur në një shkollë të re, ku ajo shkollë jo veç në kuptimin e mësimeve cilësore arriti të ketë sukses, mirë po edhe dashuria e tij, ajo vullneti i tij për lexim, për libër, e kultivoi edhe tek nxënësit, por edhe tek shkollat e tjera në përgjithësi. Të rralla kanë qenë takimet që i kemi kaluar pa diskutuar edhe për librin me te, ka qenë vërtet një dashamir i librit, ty e ditë edhe ai atë ndjenjen e mirë që unë e kisha për librin, shpesh herë më ka ofru librat e tij, por edhe librat e tjerë, ka sugjeruar shumë libra, edhe bisedat e tij kanë qenë të këndshme. Por kundër angazhimeve që si drejtori komunale arsimit kemi pas, takimi me te ka qenë frymëzues, ka qenë aktual, ka qenë i përmasave jo vetëm letrare, po historike, kombëtare, njerëzore mbi gjitha, edhe kjo më ka bërë që sa herë e kam takuar Fatmirin, çdo herë atë ditë kam pasur të lumtur, atë ditë kam pasur më të motivuar, atë ditë kam pasur më të mirë në shpirt. Të ndjerin Fatmirin e kom njoft brenda një kohë shumë të shkurtër, sepse nuk e pat të jetoj gjatë, mirë po ai momente dhe i njohjes dhe ajo koha që shkurt, nuk ka lënë bresa që vërtet është problem edhe të shlyt nga mendja dhe nuk jam interesuar të shlyt, vazhdimisht do ta kujtoj. Është interesante sepse një njeri që takosh dy herë edhe të lënë bresa kështu gjata, ndodh kjo
ka ndodhur me Fatmirin, sepse është njëri, ka qenë njëri që vërtet ka pas vlera, virtyte dhe ka pas një diapazon gjanë. Këto e mund me vërtetu edhe përmes veprave që i kalon. Unë deri tash, do të thënë, thash kohë shkurtë e kam lexuar vetëm një vepër të tij, do të thënë Maktin, që vërtet kalon bresa shumë interesante. Është humbje, është e thonë edhe prapë, është gjyna, është dom, pse ka ikë një njeri i tillë në botën tjetër, pse ka vdek. Edhe prapë mirë po është mirë që kalon pas veti veprat e mira, kalon gjrumë të mira, kalon këshilla të mira, sepse po vret kjo nga familja e tij, fëmijët që i kalon, veprat që i kalon, rrugtimin që ka pas dhe shpresoj të uroj që edhe fëmijët e tij ta ndjekin punën që ka pas. Momenti i fundit që jam takuar me Fatmirin ka qenë në promovimi i librit tim të parë, Familja në Vargje, cilën e ka bërë Prokurti, gjithashtu ka bërë votimin e saj, dhe ai ka qenë prezent edhe në gjatë promovimit dhe fjalë që i ka thonë jo më falenderoj shumë. Me Fatmirin kam pas rast takohem e të bashkëbisedoj kohë pas kohe. Fatmirin e kujtoj nga takimet shumëta për sinceritetin e tij, si mendimtar, njëri i urtë e njëri i penës. Ai e vlerësonte me krenari mundin e çdo adetari. Me librat dhe shkrimet e tij, Fatmiri ka lënë trashëgimi për kulturën dhe kombin. Familjes dhe neve që njohëm na la kujtime të shmuara. Me Fatmirin jem njoft qysh për shkollës mesme, pe vitit 87. E kemi vazhduar në universitet. Jeta nuk na ka ndarë pe atëherë. Fatmirin nuk e kam pas vetëm shok. Gjatë asoj periudhe kohore mu ka shëndruar edhe si vlog. Gjatë takimit me ta kur ishëm, se neve na ndajtje më profesioni, por u sheshëm me ta, bisedeshëm për projekte, për mendimet e tina, të reja që kishte, për planet, edhe më më thonë se jam konë njëri vetëm që spori i ka nda ato mendime më mërë. Nuk e kam njoft Fatmirin veç si shkrimtar apo profesor. E kam njoft për shpirtin e tij të madh, shpirt human, një zemër bardhë, një njeri që pak kush ja ka ditë vlerën. E keni pas mosh prehi, ditën e dil ka qenë si tradite jona, ka qenë si dile jonë. Çdo të dile, me Fatmirin jemi takuar thujse të njëjtin vend në kafën e preferuar. Ka biseduar për projektet e reja cilat i konë plan, sepse ai si ka ndollë kur projektet. O konë plot ide, plot punë, o konë një Feniks e vërtet. Familjet ja kom ditë andrat e ti, ja kom ditë shqetsimet e ti, ja kom ditë planet e ti, sepse mi ka konë, e kom studiu rësisht. Nuk
nuk besoj kohën e sotit që mund përsëritet një tandem i tillë. Mas vdekjes tina, ka kaluar një kohë e gjatë. Unë, në përshesht kujivës, vetëm fizikisht kam qenë. Para syve, ndalke figura e tij. Nuk unë buzohë, s'kom pas fuqi, mo hinë kafe, në venin ku ishte e vërvërum biseda që i bënëm. Ort, e asoj dili që i kalon çdo të dile, e një ditë morë vendim hyra. Ula, i përësit aty kafe. Gjatë qëndrimit tim gati 2 orë, komarieri më ofru më tha, nuk të shoku, pa ditë rase naj se seshte. Ty joftaf kafja. Nuk u mujtë një ndajtet, me nërëm që më kom, edhe kom hongë. Jo, nuk jem të pritë shokun, ajo është të më pritë më muaj. Thë një fjallë se kur të vdes vllavë, pahet krahë, e mu më ka kom. Thonë që kush ka investu në arsim, ka investu të njëtën. Ai ka qenë ti. Ka investu të njëtën e për të jetë. Ai nuk vdes, nuk e nuk veprat e ti. Ashtë më tepër, në kohën e sotit, me loni familja së mrekullueshme, me këta fëmijë që veç Zoti i rujt, tarsi mu të dukum. Kam një propozim, nuk di sa më lejove, për institucioneve tona, ose ndëgjojnë ose nuk ndëgjojnë. E kanë obligim që një shesh i kulturës, apo një rrugë Kosovë, thëhet në emrin e tij. Mos i do mos lopi e khopërç. As se si nuk bën me lënë hongë këtë punë. Fatmiri ka pru kulturë lapë. Emri Fatmiri të monë kulturë lapë. Prej vitit 1987, që jemi njohë me Fatmirin. Kemi pas debate ndoshta edhe, ndoshta ka edhe, mos ma veshi. Po është interesant jetën tem kur ai njeri su ka thërëthua. Veç një herë ka thërëthua. Me 12 shtator 2025. Hajmë të rapëm da. Mirë, kam shumë të vështirë. Mire nuk ishte vetëm bashkëshorti, Atmiri ishte shoku i jetës. Atmiri ishte shpirti i mbi. Ne ndërtuam gjithçka nga e para. E nuk ndërtuam vetëm një familje. Ndërtuam shumë kujtime që i kujtoj dhe më sot. E kujtohet një ditë, isha unë në të thonë, dhe Fatmiri dhe mori një lapsë të një gjitë.
dhe me tha. Ose të shiroj të shvizatimin që shëndra është pintu. Dhe me mora sa temë dhe përra. Dhe sot në regizojmë atë shtëpi të cilën e përqeva. Dhe një që të cepë të asaj shtëpia, dhe një që të mori shokujtime të ashlorim për të. Me mungon atë mire në qëtë mund. Sidomos në mëngjesët, finim kafat së bashku, për gjithë një në qytet. Fëmijët në vetëshën ende fjetur. Dhe kërë këthejke, a shante në shtretët e tyre dhe i zgjante me përqapje në përgjë. Çdo kun e ndi aromën të ti. Dhe çdo herë vetëm shaka në fëmijën dhe i të shaka. Baba juaj nuk marrë të një të ti. Se e që një të vësë të një të dhe një të të lashë. Do të me të vësësh në një. Ai ba të i atë të një të të pasë. Dhe një të vjetë shtatorë. Ora 7:30. Ishte e fundit që më thirrë gjusë. Por unë do të jetoj me krenari. Dhe do të jem krenare që pa për një shmela. Dhe do të jem e folë për një të mi. Dhe për veprat e ti që lëhës. Dhe ai do të jetoj gjithmonë në zemrën time për fëmijët të mi. Unë do të flas për jetën e tij sepse tash më kanë folur shumë njerëz. Do të flas për njeriu të cilin e kisha fatin ta quaj baba. Ai më mësoi se çfarë është dashuria pa kushte, për përkushtime, si dhe çfarë është të jetosh me dignitet. Unë isha vetëm 17 vjeçare kur ai u largua nga kjo botë. Në atë moshë ku mendon se ke shumë kohë, mendon se ka edhe shumë hera të tjera që do të përrasësh babin. Ku mendon se ke shumë kohë që të bësh biseda dhe të marrësh këshilla prej tij. Por askush nuk të përgatit se kur do të jetë hera e fundit që do ta përqafosh atë. Ai gjithmonë më thoshte lexo shumë sepse dia nuk mund ta marr askush dhe se dia do të përcjell aty gjithmonë ku ti do të shkosh. Këto fjalë atëherë ndoshta nuk kishin pesh, por tani janë udhërofyesi i jetës sime. Më mungon zëri i tij duke më thënë se çdo gjë do të bëhet mirë. Do të doja që ai të ishte këtu kur ta kryej shkollimin, do të doja ta sheja krenarin në sytë e tij. Do të doja të ishte aty me mua edhe kur e kam vellën e bardhë dhe t'ja shtrëngoj dorën për herë të fundit. Para se të filloj një kapitull të ri të jetës sime. Këto ëndra do të jenë dhe do të jetojnë gjithmonë në zemrën time. Përprap jam shumë falendëruese ndaj Zotit që më ka bërkuar me një familje të jashtëzakonshme.
cila asnjëherë nuk më ka lënë të ndjem bosh dhe asnjëherë nuk më ka lënë që ta ndjej mungesën e babait deri në atë mënyrë që të më thyej. Babi ka qenë gjithmonë mbështetja e më e madhe. Nota që më bëmë ka qenë një prej përjetime më të shqira. Për asaj notën kur nuk e kom pritur çka është me u thy zemra. E në momentin që unë dhe vllai më mundu me jep ndihmën e parë babit. Duke ju lutur Perëndisë e babit që më u kthye. Nota kur e kemi unë babin, ka qenë një prej përjetimeve më të vështira. Një përjetim që kur nuk je gati me prit rrahën. Dhe nëse kishte kaluar edhe 20 vite tjera, babi kisha ikë në flakë, unë napë s'isha gati me lëmë. Më tjetë shumë e papërgjeshme. Kur e kom pa babin, me jetë frymën e fundit. Unë s'kom pas fuqi me bë kurrë. Kur që më shumë sa më lutet Zoti, me shpresu që të kthehet një. Nuk e kom prit kur që prindja me vërtet në durët e mija. E unë nësë me mujë më korrigjohë. Edhe nuk kam pas shumë mas asaj note, nështë një javë. E kur jem kërë në gjuhë edhe nuk ishte kam ankë notë. Shakon dhe ku një ndër ku bobe ka vdek. Edhe për një moment, kur jam zhru për gjumin, ju më su këmë tonë, shqyqër që është andër. E për disa sekonda nuk më kujtu që është për me. Fatmir Alimi ishte një shkrimtar I talentuar dhe shumë aktiv në jetën kulturore, I cili ka ndihmuar në zhvillimin kulturor jo vetëm të Podujevës, por edhe me gjërë. Sidomos se dihet se fitoi çmimin e parë nga Ministria e Kulturës, që është një çmim prestigjioz në Kosovë, pra është Fatmir Alimi një shkrimtar që duhet të vlerësohet nga të opinioni shqiptar. Dhe me nga kësë se ditën kur kemi nejtë, ditën e fundit dhe me Fatmirin kemi nejtë, deri në ora 2 bashkë, kur mbrame morën vesh se ka vdekë. Po, ishte një shkrimtar që duhet ta kujtojmë e ta rikujtojmë gjithnjë. Në gusht vitit 2022 pa ta njohur për herë të parë Fatmirin. Pa ta dëgjuar për panajirin e librit që organizoi në Podujev. Fakt brenda vetes u gëzova shumë që I paska ardhi kjo ide me organizu një panajër libri në Podujev. Që ato takova me ton familjen e Fatmirit,
Pastaj na bashkan gjithë edhe zotëri Fatmiri. Butësia e tij, shpirti i tij pastërt, fjalët e tij qeta më bënën më shumë kurioz me njoftë njëri, kush është fakti njëri. Ato edhe kuptova që përveç që organizoj këtë panajirin e librit, ishte një shkrimtar që kishte po më shumë libra edhe vepra sa që unë kom lexuar të njëjtën ai kishte shkruar. Atëherë më ron sy një libër me të cilin edhe sot asaj ditë më ndjek këtë pas edhe kam ndjek besoj këtë jetën që nuk kanë ndrojnë bas një libër tjetër, edhe ka herë thonë rastësia është mbret i botës, e pikërisht kjo rastësi më ka bo me njoft një person që më ka ndryshuar brenda vetes shumë gjëra që unë deri në atë moment s'kisha kuptuar. Unë njoftova me librin edhe veprën e tij dy vdekje në një jetë. Kur fillova me lexu, asnjëherë, sepse çdo herë kom tentuar me kon ai burri i fortë që nuk çoj, asnjëherë s'kisha pa veten të çoj. Ai na mësoi se dia është pasuria më e madhe që mund t'ju lëm breza. Edhe pse sot nuk është në mesnish, veprat e tij dhe kujtimet për të do të jetojnë gjithmonë. Për këtë arsye, sot e kujtoj me shumë respekt për mënyrën. Përshëndetje vëllezërore nga Toronto, për gjithë pjesëmarrësit e këtij takimi. Ata fatin të mia në person çiftin Ahite dhe Fatmir Halimi në panelin e librit Shqiptar 2024 në London. Po atë vit unë bëja dhe promovimin e librit tim të parë. Fatmiri erdhi në promovim dhe më pas më kërkoi që të pini një kafe që të viheshim më mirë. Anullova çdo takim atë mbasdite dhe të tre së bashku biseduam për letërsim. E pash në sytë e tij ai fliste me një pasion për librin dy vdekjet e një jete. Dhe i them Fatmir, të lutem ma dërgoj të gjithë tekstin i mail dhe unë do ta kthej në anglisht. Ma shprehu sinqerisht që kishte qenë një ëndër për të. Vi në Toronto e përkthej librin dhe Vahidja në atë kohë më thotë, Vali mos i thoi gjë për librin që e ke mbaruar, sepse ne duam të bëjmë një surprizë të bukur. Dhe vërtet natën e vitit të ri, ata i bën një surprizë të bukur. Folën në Messenger, Sara kishte bërë kopertinën bashkë me vllain dhe e kishin printuar një kopë. Dhe shkrimtar dhe kritikës shqiptar, që me rishatin e Aslarin. Dhe shumë manifestimesh edhe promovime veprash kemi pas raste të kemi bashkë, që dhe mos në periodi letrare, në për promovime me kontesat veçanta për autorë të ndryshëm. Dhe që shkrimtar, kam pas rast të lexoj disa nga prozat e tij, romanin dy vdekjet një jetë, kështu një roman që është karakteristik për ka tema, një luftar që vjen nga bota jashtme, futet në luftë dhe me qenë që arrit të shpëtojë shpallën e vdekur dhe në anën tjetër tash e jeton një jetë i shpallës së vdekur dhe ajo është një dram tjetër e jetës dhe aty ndërtohet një temë dashurisë dhe si e tillë tema e dashurisë është një shtresë tjetër e veprës që ne kupton dashurinë që jeton edhe për të vdekjes edhe i mund edhe gjitha fatkeqësitë jetësore dhe ekzistenciale. Në anën tjetër si studius i letërsisë, ai ka shkruar sidomos për fenomene letrare që kanë të bëjnë me zhvillimet më të reja dhe tërësive më të reja të proceseve letrare në Kosovë dhe përgjithësisht letërsinë shqipe. Prandaj ka një studim për letërsinë shqipe të Kosovës. Sonte jemi mbledhur për dy momente të veçanta. Promovimin e romanit Suzi, veprës së fundit të shkrimtarit Fatmir Halimi, si dhe premierën e dokumentarit kushtuar jetës, veprës dhe trashëgimisë së tij. E përfundua këtë shkrim duke rishikuar disa herë, duke u konsultuar me shumë miq e shkrimtarëve, të cilët ka biseduar gjithmonë babi me ta se që ka pas një punë tjetër. Edhe në këtë mënyrë kemi arritur të përfundimit të këtij romani edhe me nxjerrë një produkt. Edhe një roman sa më të mirë që merrut gjithmonë vlerën artistike letrare që babi ka dashur për cilë të lexuesit.
Andaj sot Suzi po arrin në duart e lexuesve edhe shpresoj që përmes tij ju keni ndjek dashurinë edhe mundin që babi gjithmonë e ka jetë për letërsinë shqipe. Humbja e babit ka lënë një zbrasi shumë të madhe tek unë e familja ime. Unë kam u siguru që me përkushtu të jetën time për me bërë krenar gjithmonë me vazhdu punën e tij edhe me ecë drejt hapave të tij. Se janë 3 elemente qendrore në këtë shoqëri. Fillimisht me dashur vetën shumë, që po tregohet edhe në bazë të ngjarjes së jetës se Fatmiri vërtet e ka dashur vetën. Me punu fort për familjen, e po ashtu edhe me vonë shoqërisë. Të 3 këto elemente edhe gjatë dokumentarit, por edhe ne që e njohim me ju si bashkëpunëtorë të tij, Fatmiri ka pas. Ka qenë një njeri që ka dashur vetën, po del shumë me këtë dokumentar dhe me punën që e ka bërë familja e tij, se vërtet ka punuar fort për familjen. Kjo e bën historinë shumë më bindëse dhe shumë më artistike. Edhe stili i autorit më rifton vëmendje. Gjuha është e pastër, e rrjedhshme dhe në shumë pjesë ka një ndjeshmëri herëherë edhe poetike. Përshkrimet e vendeve, natyrës, atmosferës nuk janë dekor, por shërbejnë për të ndërtuar gjendjen emocionale të personazheve. Suzi nuk është ndërtuar mbi ngjarjen, por mbi transformimin. Ngjarjet janë mjet. Qëllimi është të tregoj si ndryshon njeriu kur përballet me një të vërtetë që nuk e ka njohur më parë. Arkitektura, udhëtimi, dashuria, Kosova, të gjitha janë shtresa të së njëjtës ide, se identiteti ndërtohet duke njohur rrënjet dhe duke pranuar kujtesën. Ky interpretim mbështetet edhe në mënyrën se si recensionin e lexon simbolika e këtij romani. Romanit Suzi, i dëshirojmë rrugtim të mbarë të lexuesit, ju i lexues të nderuar, merreni dhe vërtet keni çfarë të lexoni. Fatmirit i dëshirojmë prehje atje ku është lart në parajs, edhe neve ngushëllimet dhe kujtimet më të mira për Fatmirin. Flisnim për letërsinë, flisnim për rrjedhat e politikës, flisnim për rëndat, flisnim për gjithçka. Po një gjë më ka lënë përshtypje. Dy botuesit që kanë traditë më të madhe të editorisë shqiptare janë pikërisht Gallapi. Kanë lënë gjuhën, po lënë gjuhën dhe do të lënë gjuhën. Fatmiri është pjesë e kësaj tradite, është kontribues i kësaj tradite, edhe në arsim, edhe në tipografi, edhe në kriptari, edhe në gjitha. Familje nderuar Fatmir Halimit, ta dini një gjë, lotët që i pam këtu, ishin lotë sinqert, ishin lotë dashurie. Ta hapësh një shok, është ndoshta edhe më shumë se sa ta humbësh një vëlla. Unë kam 5 vëllezër. Të gjithë janë secili më i mirë e më i dashtën për mua. Mirë po, shoku është diçka më shumë se sa vëllau, sepse edhe ato që nuk i diskutojnë me vëllau, i diskutojnë edhe i pikërisht me shokun. Me Fatmirin jemi çmoti. Më kujtohet si sot, si jam një jarë edhe ma herë, kur doli me librin e tij me poezi. Jemi këtu, po as për ta kujtuar Fatmir Halim. Është emri i tij që nuk ka bashkuar. Emrin e tij ka bërë vepra, angazhimi, fjala e gjuha e tij. Si gjuha e folur, e lexuar, dhe e shkruar. Të trija kanë një emëros të përbashkët. Kanë Fatmirin e qetë, të gjatë e të kujdesshëm. Kudo ku përdori gjuhën e vet, ai komunikoi lehtë dhe përmes gjuhës së shkruar edhe sot vazhdon të komunikoj me tjerët, me publikun, me lexuesit. Nuk e
di nëse një vajzë mund ta përmbledh ndonjëherë me fjalë dashurinë që e ka për babain e saj. Por sot dua të flas jo për atë që ishte për të gjithë të tjerët. Dua të flas për atë që ishte për mua, për babain tim. Emri Fjolla nuk ka një histori që do ta mbaj me vete gjithë jetën. Kur linda unë, jashtë binte borë dhe flokët e mëdhenj të borës binin nga qielli dhe ai tha se do të më quante mua Fjolla. Ndoshta ai mendoi se vetëm po më vendoste një emër, por pa e ditur që la një kujtim që do të më shoqëronte mua për gjithë jetën time. Dhe unë gjithmonë do ta dua borën pak më shumë, sepse aty fillon historia ime me të. Ai mua më premtoi se çdo vit do të shkonin në ndetje, më thoshte se nuk do të lente asnjë vet pa më çuar në pushime, deri në ditën kur do të shkoja edhe tek burri. Edhe unë e besoja, sepse kur një baba premton diçka, ti si një vajzë e vogël nuk mendon se ajo nuk do të ndodhë kur. Por këtë vet nuk shkuam, dhe sot kur mendoj për atë premtim, nuk më them se vetëm detit nuk shkuam, më them ideja që kishim ende plane, kishim ende vende për të shkuar dhe kishim ende vite për jetuar së bashku, por jeta nuk na i dha. Në vitet e fundit, po ashtu kishim filluar të luanim shah së bashku, ai më mësoi se si të luaj, por pa e kuptuar që po më mësonte dhe si të jetoja dhe më mësoi dhe durimin, më mësoi të mos jetoja, të mendoja para çdo lëvizje, të shikoja më larg se vetëm një hap. Dhe sot, sa herë që më duhet të marr një vendim, më duke sikur ende dëgjoj zërin e tij duke më thënë mendo mirë. Sot do japja shumë vetëm për ta dëgjuar edhe një herë këtë fjalë, sepse tani e kuptoj që nuk janë momente të mëdha ato që më mungojnë. Më mungojnë gjërat më të vogla, më mungojnë mbrëmjet të zakonshme, më mungojnë bisedat, më mungon shohu, më mungojnë përqafimet, më mungon edhe zëri i tij. Dhe më mungojnë edhe makaronat që i bëja unë, që atij i pëlqenin shumë. Dhe ndoshta për dikë kjo është vetëm një pjorë makarona, po për mua sot është një kujtim, një nga kujtimet e fundit që kam edhe me të. Atë mbrëmje unë i bëra atu si gjithmonë, ai hëngri dhe ndoshta edhe më tha diçka, ndoshta edhe bëm ndonjë bisedë të zakonshme, por unë nuk e dija. Nuk e dija se po e shihja për herë të fundit, duke ngrënë diçka që ja kisha përgatitur unë. Nuk e dija se po jetonin minutat e fundit për një jetë që deri atëherë më dukej sikur të vazhdonte gjithmonë. Dhe ndoshta kjo është ajo që më dhem më shumë. Sepse po ta dija që ishte hera e fundit, do ta shikoja më gjatë, do ta përqafoja më fort, do t'i thosha edhe një herë se sa shumë e dua. Do të përpiqja të mbaja atë mbrëmje në mendje çdo sekondë të saj. Dhe sikur të mund ta ktheja kuën vetëm për një mbrëmje, nuk do të ndryshoja asgjë. Do të ulesha pranë tij, do ta dëgjoja zërin e tij, dhe këtë herë do ta përqafoja pak më gjatë. Sepse tani e di që atëherë nuk mund ta dija, disa nga momentet që duken më të zakonshme mund të bën kujtimet më të çmuara të gjithë jetës. Unë mund të rritem, mund të mbaroj shkollën, mund të filloj punë, mund të krijoj familjen time, mund të kaloj edhe 10 vite, po për të unë do të jam gjithmonë vajza e tij e vogël. Ajo që më merrte në prehër, ajo që flinte në gjuksin e tij duke gjuar për ralla, ajo që i përqafonte dhe më thoshte, eja t'i bashkojmë zemrat. Dhe sot pas gjithë kësaj kohe, zemra ime e di ku është ajo e tij. Është aty ku ka qenë gjithmonë, pranë meje, brenda meje dhe përgjithmonë e bashkuar me timen. Babi, unë jam ende vajza jote e vogël dhe do të jem përgjithmonë. Se da për mbyllim këtë mbrëmje kemi ruajtur edhe një moment të veçantë, ndonjëherë fjalët më të sinqerta vijnë pikërisht nga zemrat më të vogla. Gjatë kësaj kohe, pa i treguar askujt, një voglush ka shkruar disa fjalë për Fatmirin, për kujtimet, mallin dhe mungesën që ndjejmë për to. Sot ai ka dashur t'i ndaj këto fjalë me të gjithë ne. Shtator 2025. Ndaraj jetë Axhi jam Fatmir Alimi, duke na lënë me lot në sy. Axhi im do të na mungosh gjithë jetën. Ishe Axhi ma i miri për mua. Të deshta shumë. Ti mi mësove shumë gjëra që nuk i harroj gjithë jetën, por i ke pa më thënë jam të mirë. Unë mendoj se ti një ditë do të kthehesh. Do të kthehesh prapë. Unë ty s'të harroj kur. Dhe në 2026 në bëra një futbollist i mirë,
Dëshira ime është që të bëhem një futbollist I suksesshëm, që t'i bëj prindërit e mi krenar, qysh më ke thënë ti, une ty nuk të harroj kur, Axhi I ma I miri, të kam dashur shumë dhe prap të dua. 11 muaj pa ty, Axhi im, po na mungon shumë. Tani kemi ardhur në fund të kësaj mbrëmjeje të cilën ja kushtuam kujtimit, jetës dhe krijimtarisë së Fatmir Halimit. Këtë mbrëmje e nisëm me premierën e dokumentarit kushtuar jetës dhe veprimtarisë së tij, ndërsa vazhduam me promovimin e romanit të tij të fundit Suzi, duke dëgjuar fjalët dhe vlerësimet e miqve, kolegëve, studiuesve dhe krijuesve që e njohën dhe e vlerësuan Fatmirin. Për ta përmbyllur këtë mbrëmje kam kënaqësinë të ftoj në skenë vajzën e Fatmirit, Saranda Halimi, e cila është ideatore, skenariste dhe regjisore e dokumentarit, si dhe personi që u kujdes që romani Suzi të vi sot në duart e lexuesve. Saranda do të ndajë me ne disa fjalë për këtë rrugtim dhe do të bëj edhe vetë falenderimet përmbyllëse. Normalisht unë edhe familja kemi pas shumë të vështirë për me realizu krejt dokumentar duke pas parasysh emocionet që kena pas në atë kohë, po ashtu edhe nuk është që kemi pas shumë ose as pak, më me thonë dim prej dikujt, ka qenë diçka që kemi fillu krejt vetë. Fillimisht kam mendu që me lom vetëm me disa foto ose video thjeshta, po e kam pa të arsyeshme që kjo meriton diçka ma shumë, diçka që kam me përkujtu babi gjithmonë, edhe diçka që kam me mbetë si dëshmi për krejt punën e tij, edhe mundin që ka ja për letërsinë shqipe. Prandaj edhe kemi ardhur te ideja për me realizu këtë dokumentar, në cilin kemi punu shumë, andaj unë nuk du sot të flasë si regjisore ose si skenariste e dokumentarit, për arsye se vetë punën kisha dash me lanë në gjykimin e secilit prej jush, ku paraqitet edhe shumire dhe jeta dhe veprimtaria e babit në gjitha dimensionet që e mundshme që keni mujt me njoft ose edhe nuk keni pas mundësin atë kohë. Andaj, përveç këtyre falenderimeve, krejt në fund kisha dash me bë dhe një falenderim që për mu është, muj me thonë, falenderimi ma i ndjeshëm tek zemra jem. E kisha bo një falenderim për një person që ka qenë shumë I fortë dhe ka qenë edhe është arsyeja që na jemi sot këtu ku jem. Falenderimi shkon për momin tem,